Brother Radio. Një përmbledhje e gjithë eksperiencës tënde në Big Brother. Atëherë, është një eksperiencë unike për mua, që i përmban të gjitha brëndat, mban gëzimin, dashurin, qeshjen, buzëqeshjen, qarjen, hidhërimin, lëndimin. Pra, është një eksperiencë që i kam provuar të gjitha, por në fund të asaj dere që ne e mbyllëm kur dolëm, besoj se na kam mësuar shumë gjëra në jetë, pavarësisht mosës dhe eksperiencës që unë kam dhe i kam kaluar këto gjëra, por aty brenda ishte shumë e vështirë. Disa gjëra në jetë që mua do më vlenë shumë. Për sa i përket lojës apo qëndrimit tim aty brenda, unë nuk vajta me qëllimin për ta fituar atë Big Brother, por vajta me qëllimin për të dhënë më të mirën time. Aman finale do doje të isha? Në fillim nuk e kisha si synim finalen, por kur kalove disa nominime, kur kuptova që publiku më donte, e mendoja, po nuk është se e kisha qëllim vetvete, sepse po ta kisha qëllim vetvete do bëja edhe më shumë gjëra nga ato që kisha bërë. Në fund të ditës ti Big Brotherin tënd e ke fituar. Pra ke fituar një audiencë më të madhe, ke fituar dashurinë e publikut, njerëzit tani po vinë në koncert, nesër do të jetë salla plot për të parë maestron e Big Brother. Po kjo arrihet me punë, me përpjekje. Ashtu siç arrihet me shumë lehtësi të gjitha shërbimet që ju do doni të pagoni, si për shembull kopshtin e fëmijëve, dritat, ujin, kudo ku jetoni, në shtëpi, plazhi apo në qytet, sepse janë 500 pika Easy Pay dhe Ria Money Transfer në të gjithë Shqipërinë, kështu që është fare e thjeshtë të ti aksesosh dhe të shkoni për të bërë të gjitha pagesat nëpërmjet Easy Pay dhe Ria Money Transfer. Po Loro. Po Lori. Kemi të reja nga ty, koncerte, duete. Ka publikuar një këngë që është në fakt shumë e bukur. Refrenin apo atë të fundit? Këtë të fundit, atë jo atë të coverit. Sot ti po kalesh, po më shë me tjetër dash. Këtë po thosha. Ta një kanë filluar dhe të gjitha këngët e tua janë shumë virale edhe në rrjetet sociale. A ishte ky një qëllim apo ti zgjedh tekstet për të prekur tela posaçërisht për të pasur këtë vizibilitet? Kam pa që disa prej këngëve janë rritur, domethënë views. Njëra prej këngëve është bërë hit për herë dytë, që është Tikon Bohallall. Është shumë e bukur. Vazhdon edhe Teci, kishte marrë. Dhe mori 1 milion në ca ekstra dhe ecën, sikur sa po ka dalë. Kam një këngë tjetër që do të nxjerr tani, që e kam nxjerr refrenin në Instagram, po pres xhiroj klipin, edhe do ta nxjerr besoj këtë muaj. Tani me femrat si e vëlla. Me femrat kam qenë gjithmonë mirë. Me femrat kam qenë gjithmonë mirë. Ah, pra ky është lajm. Na bën ai lajm se këngët. Puna është që unë jam rregull, domethënë, mos u merr me sportin. Po mia i ti dyt kur vjen në jetë, maestro? Je mirë. Kur vjen? Në korrik. Atë që kam, po. A, domethënë u pajtove? Po, normal. Shkoj mirë. Ta fali, domethënë. E kam gjakun e omël, un pyet maestron. Tani le pa. Do të florimë çum florim. Ishte në shtëpi kur doli patë një mosmarrvesh, një mospërputhje momentale karaktereshme me të dashurën, po tani me sa duket gjërat i shkojnë mirë. A shëlli çik mosha aty brenda shtëpisë? I riu veriu pra e tha me thamë, e thamë. Po do të shkëndshëm kështu. Po çum florim, ma florim.